E keni menduar në një herë sa e mërzitshme do të ishte jeta nëse nuk do të ndani asgjë me të tjerët? Gati. Mirë se erdhët në podcastin më të ri në Shqipëri. Ras pas rasti do të kemi të ftuar ku do të ndajmë eksperienca dhe histori me vlerë mbi tema të fushave të ndryshme. Unë jam Darti Male dhe pa humbur kohë do të dalim drejt në temë. Përshëndetje dhe mirë se erdhë në drejtën tem podcast. Unë jam Darti Malaj dhe bashkë do dëgjohemi në të gjitha episodet e këtij podcasti. Drejtën tem është një pasion i fshehur i imi, cilin më në fund po e bëj realitet. Them më në fund sepse si një dedaist apo një perfeksionist i tmerrshëm do ta cilësoja veten, mund të kem gati 2 vite që mendohem, që përgatitem, që shikoj, marr ide të ndryshme se si të realizoj një podcast. Në fakt ti je një perfeksionist. Nuk është një gjë e gabuar, megjithatë ka limitet e saj. Unë këto limite pikërisht po luftoj dhe në planin e serive të ardhshme, një prej temave me një të ftuar të radhës është pikërisht si të luftojmë perfeksionizmin, se si ju mos bëheni si puna ime, se si perfeksionizmi mos të na ndikojë në produktivitetin ton, mos na ndikojë në sipërmarrje, mos na ndikojë në punën e përditshme. Nuk duhet që të kufizohemi sepse ne përcaktojmë standarde ndoshta shumë të larta dhe nuk duhet të kufizohemi duke menduar se çfarë do të kenë të tjerët në mendje kur të shohin atë çka ne ofrojmë apo opinionin shkurt të bazohemi tek opinioni të tjerëve. Dhe unë edhe në këto momente që jam duke folur me ju pikërisht po luftoj këtë gjë, po luftoj perfeksionizmin tim dhe më në fund po realizoj episodin e parë të këtij formati me cilin jam dashuruar me thënë drejtën shumë herë. Dhe në fakt në këtë episod do doja që të ndaja pak nga koncepti i podcastit dhe pak nga historitë mia personale, ato histori kyçe të cilat kisha shumë dëshirë që përpara se sa të fillonim një seri me tema të ndryshme, më parë të njiheshim bashkë. Thelbi i gjithë kësaj serie podcasteve është pikërisht ndarja e eksperiencave personale, si të mia ashtu edhe të ftuarve për tema të caktuar. Ashtu siç mund ta keni kuptuar nga intro dhe nga hyrja, temat do të jenë të ndryshme, nuk janë të fokusuara vetëm në një fushë të caktuar, por patjetër që do të jenë tema të përzgjedhura me kujdes aktuale, të cilat janë me interes që ne të mundohemi të shpërndajmë sa më shumë vlerë si ju, për ju si dëgjues. Në vitet e fundit podcasti është një trend në rritje. Kjo është në fakt është një format që është rikthyer pas boomit të teknologjisë, kontenti video mbizotron mbi kontentin audio, megjithatë sot po barazohen dhe po bëhen ndoshta edhe një. Unë frymëzimin tim për podcaste patjetër që e kam marr nga podcastet shumë të larmishme që ekzistojnë në botë sot, madje më vonë do të prezantoj edhe disa shifra aktuale. Gjithashtu edhe nga podcaste që janë në Shqipëri. Këtu do të përmendja në fakt Mira Kazhanin me podcastin e saj Zë me Mirë, në cilën në çdo intervistë të saj më ka motivuar shumë dhe në bisedën e fundit që kam patur me të, kam kuptuar se sa të dy ne e donim këtë format. Ajo fliste me shumë pasion për sezonin e ardhshëm, ishte në sezonin e dytë dhe po krijonte gati për të krijuar të tretin, ndërsa unë flisja me shumë pasion mbi iniciimin e këtij podcasti që në fakt ka ardhur me shumë vonesë. Megjithatë, motivimi kryesor, shtysa kryesore është pikërisht ajo, si përmarrësja, influencerja e famshme mbi gjitha, mamaja e fëmijëve të mi, është ajo e cila më ka shtyr shumë, pasi është në fakt e kundërta ime. Ajo nëse realizon një video ose nëse realizon një përmbajtje, do të thotë nuk bën asnjë provë përpara, do të thotë nuk bën asnjë dubël. Jam munduar që të marr pak edhe nga ajo. Madje më i lumtur se sa unë ka probabilitet që të jetë Sara që unë më në fund po nis podcastin tim. Siç po thoja më parë, do doja që në pjesën tjetër të këtij episodi të ndaja pak nga jeta ime, në fakt ndaja historitë kyçe, duke përmendur edhe ato momente të cilat realisht më kanë bërë shumë që unë të afrohem drejt këtij formati dhe drejt përmbajtjes audio për të gjetur sot përpara jush me një podcast timin. Kam lindur në Tiranë, në dashurinë dhe harmoninë e një familje të madhe. Mes dashurisë, edukimit dhe zënkave me një vëlla të madh i cili sot është shoku im më i mirë që kam në krah, dhe dy prindërve artistë në shpirt dhe në mendje,
të cilët kanë bërë të pamundur unë të mundur që mos të mungonte ngrohtësia dhe dashuria në familje. E në fakt që në fëmijëri ka nisur ky pasioni imi për artin në tërsi, ky pasioni imi për formatin audio dhe video. Fëmijërin e kisha mes shkollës, shtëpisë dhe akademisë në atë kohë universitetarëve të sot. Universiteti ku prindit e mi kanë bazuar të gjithë karrierën e tyre profesionale. Mund të merrte gjumi dhe të flija në sallat e akademisë duke parë provat e shfaqjes mamit, apo duke pritur babin që të mbaronte punën e tij. Megjithatë, kjo ka qenë një periudhë që nuk më ka mërzitur as pak. Përkundrazi, unë mezi prisja që t'isha atje, mezi prisja që të shija ata student që realizonin provat e tyre, dhe mbi të gjitha mezi prisja që të shkoja në pultin e komandimit të sallës. Atje doja që të shikoja mënyrën se si realizohej e gjitha në një shfaqje teatrale, mënyrën se si përçohej muzika, dhe ma fascinonin të gjitha butonat apo mikrofonin me cilën fliste përgjesi që ishte tek salla. Ky është momenti i parë në fakt kur unjoha me audion, por jo i fundit. Në fakt u konsolidua akoma më tepër kur un fillova që të dubloja filma për fëmijë. Shkoja në kino studio dhe shkoja shumë shpesh përgjatë shkollës nëntëvjeçare. Ishte në fakt shumë e vështirë sepse duhet përfundoja shkollën dhe pastaj kaloja rreth 4-5 deri në 7 orë në studio për të dubluar filmat për fëmijë. Kulmi i asaj karriere ka qenë kur un kam dubluar Trunks Junior, i cili ishte një personazh shumë i dashur në serialin shumë të dashur siç është Dragon Ball. Ati arrita të njesha akoma më shumë me mikrofonin, arrita të njesha akoma më shumë me formatin audio, dia të bëja ushtrime për zërin, dia të bëja ushtrime për artikulimin. Megjithatë, nuk është se vazhdova asnjë prej këtyre pasioneve. Jam rikthyer vonë, po mendoj se ka rëndësi që jam rikthyer dhe sot jam këtu duke bërë realitet një pasion timin të fshehur. Gjithashtu në periudhën e gjimnazit fillova të eksperimentoj edhe me video, fillova të eksperimentoj edhe me montazhin. Mbaj mend kur mundohesha të montoja video në një aplikacion që quhej Windows Movie Maker, Windows në kompjuter në atë kohë. Fillonin montimet e videos që për familjarët në ditëlindjet e tyre edhe deri tek ndonjë festë apo parti që organizonte shkolla. Gjimnazi gjithashtu ka qenë një periudhë shumë e bukur. Unë tani jetoj afër godinës gjimnazit Ismail Qemali, ku kam qenë dhe vetë, në fakt ku kam qenë bashkë me Sarën. Dhe ndonjëherë kaloj aty në orën 10 e një çerek, që është ai pushimi i madh. Më vjen një super ndjesi, domethënë, asaj kohe. Përgjatë periudhës përfundimit të gjimnazit, vendosa që të realizoja një eksperiencë jashtë Shqipërisë. Doja që të provoja një sfidë të re. E tillë ishte, në fakt, e tillë ishte universiteti. Unë fitova një bursë përmes ambasadës italiane në Itali, një qytet të vogël studentor, atje ku dhe vllai im studionte më parë. Dhe u regjistrova për ekonomi dhe biznes ndërkombëtar. Ishte një fushë të cilën e doja. Ndoshta e doja po aq shumë sa audioja dhe videoja. Dhe të them të drejtën, nuk jam penduar që prej vitit të parë deri në vitin e fundit që e mbylla. Për studiuar studioja me shumë qef. Kjo ndoshta ka ardhur sepse realisht kisha zgjedhur fushën që unë kisha dëshirë. Në këtë moment i them çdo kujt që është në fazën e zgjedhjes së fushës së studimit ndoshta, apo është ai momenti që të gjithë kemi kaluar se nuk di se çfarë të bësh, apo thua si do shkoj kjo punë me jetën time, sepse nëse unë nuk jam i qartë me fushën që dua të zgjedh, atëherë do të dështoj, pak nuk është e vërtetë. Ajo që është shumë e rëndësishme është që përsa i përket universitetit, të zgjidhet fusha e studimit që ti dëshiron. Mund të dëgjosh patjetër familjen, mund të dëgjosh patjetër shoqërinë, por nuk mund të lësh ata që të ndikojnë në zgjedhjen tënde. Sado e çuditshme që të jetë ajo zgjedhje, ti duhet ta bësh, sepse vetëm në këtë mënyrë ti do mund të studiosh dhe mund të kalosh një periudhë të bukur. Patjetër duke u sforcuar në sforcën që kërkon përgatitja universitare. Megjithatë, e rëndësishme është që ti të bësh zgjedhjen e durë, dhe zgjedhja e durë është zgjedhja që ti dëshiron. As familja, as shoqëria, as kusht tjetër nuk e di më mirë sesa ty.
Dhe gjithashtu këtu shtoj se me zgjedhje, pa tjetër mendimin tim, zgjedhje është edhe mos realizimi universitetit. Por me kushtin që ti, alternativa tjetër që ke, është aq e fort dhe ke një besim shumë të madh që do të funksionoj, sa ndoshta nuk e kërkon as përgatitje universitare, dhe nuk e kërkon as universitetin si kriter. Ti jesh larg familjes për një person si unë, apo si shumë të tjerë do të thoshin për një gaforre si unë, sepse nuk është se i ndjek shumë fa karakteristikat e shenjave të horoskopit, po e di që për këtë gjë më shton shumë. Është i gjë shumë e vështirë. Ti jesh larg familjes, për mua është sakrificë shumë e madhe. Duhet të jetë një qëllim akoma dhe më i fortë në anën tjetër që të mbaj larg këtyre. Për gjatë asaj kohe kur isha në Itali, mezi prisja momentet kur do të kthehesha pranë familjes në Tiranë, ai momenti për festat e fund vitit ishte, nuk e di, i pakrahasueshëm me asgjë tjetër. Përgjatë periudhës universitetit realizova një shkëmbim studentor Erasmus në Bruxelles. Kjo është një tjetër periudhë, të cilën unë e shoh si një nga periudhat që më kanë ndikuar më shumë në jetë. Bruxelles ndoshta ishte qyteti perfekt për të njohur me kulturat ndryshme. Ishte qyteti perfekt për të ndryshuar qasjen ndaj shumë aspekte shoqërore dhe aspekteve të jetës. Me pak fjalë e kuptova dhe vetë që po bëhesha si jashtëtetës. Por dashuria me Shqipërinë dhe familja ime këtej ishte shumë e madhe. U ktheva në Itali, u diplomova. Viti i fundit të universitetit kishte rezervuar dhe një surprizë tjetër për mua gjatë këtyre kthimeve në Tiranë, u ritakova me fiksimin dhe dashurinë sot maman e fëmijëve të mi Sarën, e cila u kthye një vit më vonë pasi unë u ktheva në Tiranë dhe shqyrë sepse personalisht marrëdhënia në distancë, e cila kalon më shumë se sa një vit, bëhet shumë e vështirë edhe shumë sfiduese. Po u riktheva në Shqipëri dhe mbaj mend atë periudhë, jam bombarduar me pyetje sepse u ktheva. Në fakt un kam qenë nga ata njerëz që doja të ikja nga Shqipëria në fillim për të marrë një eksperiencë ndryshe, por gjithsesi isha me idenë e kthimit. Pra kisha ikur me një qëllim edhe për të kthyer. E dija që do të kthehesha, duke shtuar kësaj edhe fazën dhe periudhën se si Italia gjendej në momentin që unë u diplomova, që nuk ishte shumë e mirë për tregun e punës, vendosa që të vija në Tiranë. Tirana ishte me thënë drejtën dhe vazhdon të jetë akoma dhe më shumë se sa atëherë një vend dhe një qytet në zhvillim me shumë kërkesa. Fillova sapo u ktheva, fillova me një herë punë. Me diplomën bachelor dhe me shumë dëshirë për të punuar, nuk i thash jo asgjëje. Madje edhe të panjohurës, sepse në punën që fillova shumë aspekte ishin të panjohura për mua. E këtu do të thoja për secilin nga ju që më dëgjon dhe ndoshta është në fazën e kërkimit të një pune, dhe është në fazën e tentativës për të punuar, për të hedhur eksperienca dhe për të hedhur financa në jetën e tyre. Do të sugjeroja që mos thonit kurrë jo. Mos thonit jo për asnjë alternativë që ju shtrohet dhe ju propozohet, sidomos në fillimet e tuaja. Për një student i cili përfundon studimet bachelor, tregu i punës është shumë dinamik, por në të njëjtën kohë ofron shumë, edhe në Shqipëri, edhe në Tiranë. Duhet që këto mundësi të mos refuzohen, por përkundrazi të pranohen. E them këtë gjë sepse shoh shumë të ri dhe dëgjoj shumë të ri dhe të reja që përpara se sa të aplikojnë për një pozicion pune, janë të fokusuar vetëm tek aspekti financiar. Nuk ja vlen që të shkojnë këtë punë sepse marr 400.000 lekë. Mfal. Por nëse nuk e aplikuar fare dhe i thua jo një rrugë 400.000 lekë, me çfarë mbetesh? Mbetesh i papunësisht. Ndaj në një fazë të tillë të jetës unë e kisha për qëllim që të provoja çdo gjë. Do doja që të hidhja çdo eksperiencë pas. Momenti solli që të isha në i punësuar në një fush të ekonomisë dhe drejtësisë së bashku, ku normalisht kisha disa një uri, po më deshje të mësoja shumë. Ajo është një eksperiencë e cila më dha shumë, përfitova shumë dhe sot në fakt e kam vazhduar dhe jam një ekspert i certifikuar në prokurimin publik. Është një profesion i cili është shumë dinamik,
shumë i vështirë, por gjithmonë nëse realizohet me dëshirën e duhur, puna nuk të duket punë. E paralisht me punën, vendosa që të vazhdoj edhe masterin në fushën e marketingut. Në atë kohë, kur unë vendosa të regjistrohesha në marketing, ishim të shumë skeptikët për këtë fushë e cila sot i dihet rëndësia nga të gjithë edhe në realitetin shqiptar. Duke dëgjuar shumë, në fakt duke konsultuar, duke dëgjuar edhe familjen time, unë në fakt në fillim vendosa që të regjistrohesha dhe të specializohesha për fushën që kisha realizuar bacheloren, pra ekonomiksin më sakt në master. U regjistrova dhe u çregjistrova për një javë. E bëra këtë gjë sepse më mjaftuan dy leksione, dy seminare që unë të kuptoja se dëshira ime që ndronte tre tjetër kund dhe dëshira ime për të specializuar që ndronte tek fusha e marketingut. Kjo dëshirë ishte aq shumë e madhe sa që unë kur përfundova studimet një vit më vonë u punsova si asistent lektor në departamentin e marketing turizmit, u vazhdoj t'jem edhe sot. Sot jam lektor dhe doktorant në proces në fushën e marketing turizmit dhe fokusuar në fushën e marketingut digital. Dhe është një profesion të cilin kam shumë dëshirë kur e ushtroj. Është një profesion që mundohem t'jap maksimumin në shpërndarjen e njohurive teorike, praktike edhe eksperiencave personale për të gjithë brezin e arshëm. Gjithashtu nuk mund të lë pa përmendur diçka që zë një pjesë shumë të madhe në përditshmërinë time. Unë mundohem të jem një suport shumë i madh për biznesin familjar, për një iniciativë shumë të rëndësishme dhe me shumë peshë, siç është sipërmarrja dhe biznesi i markës S Cosmetics në fushën e kozmetikës. Si një fushë dinamike, kërkon shumë punë, edhe pse punën më të madhe e realizon Sara, unë mundohem që gjithmonë të jem krahasaj për t'i dhënë suportin e duhur në zhvillimin e këtij pasioni të saj dhe kësaj marke e cila sot është një ndër markat më të njohura dhe më të suksesshme lokalisht në Shqipëri. E për ta mbyllur me atë që më motivon më shumë, që më mbush më shumë me dashuri dhe që më ka ndriçuar dhe më ka ndryshuar qëllimet e jetës, atë të qenit baba. Jam baba i dy fëmijëve të mrekullueshëm si Thomas dhe Greg, të cilët falin vetëm dashuri dhe dashurinë e tyre mundohem që ta kthej në forcë dhe në energji të përditshme. Kaq nga unë, mendoj që në seritë e radhës sigurisht që do të kem inputin tim edhe me të ftuar apo pa të ftuar, ju do të dëgjoni më shumë mbi opinionet dhe mbi eksperiencat e mia personale. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer ky episod dhe shpresoj që tani të më keni njohur dhe t'jem afruar pak më shumë me ju. Drejtën Tem Podcast uroj që t'jetë një nga podcastet e preferuara tuajat, aktualisht nga të dhënat e fundit të javës së fundit të janarit 2023, se mua pëlqen që flas edhe statistikisht edhe me shifra, ekzistojnë mbi 5 milion podcaste me mbi 70 milion episode midis tyre. Dhe do thoni ju që unë presi podcasti im të dëgjohet nga ju. Nuk e di. Në qovë se e mendoj këshu, se di në basë këti episodi edhe nuk realizoj asë një tjetër. Kjo varet edhe nga ju. Kjo është e gjitha edhe në dorën të. E u ktheva prap tek qenit i bazuar në opinionet e tjerëve dhe qenit perfekcionist në limitet papranueshme. Me gjitha të bëjshaka, unë do doja shumë që këj format të jepte sa më shumë vlerë për ju të gjithë si dëgjues. Faleminderit që jeni, do t'jeni dëgjuesit e këti podcasti. Ju ftoj që të bëni follow në Instagram, nëse doni pastaj subscribe në YouTube dhe me shumë rëndësi subscribe në platformën Spotify, cilën e kam pasur gjithmonë ëndër që të kem një podcast timin dhe më në fund ja dola, inshallah nuk ngelet vetëm me një episod. Shihemi javën tjetër për qafime dhe fundjavë të mbar për të gjithë.